Shqyrtimi gjyqësor në rastin Toka, ku i akuzuar është dhe ish deputeti i PDK-s Azem Syla, nuk filloi as këtë të mërkur. Shkas për këtë u bë përbërja trupit gjykues, ku është dhe Vladimir Mikula, që është i vetmi që ka marrë pjesë në mundësinë hetuesisë veçantë të zhvilluar më parë, por ai është i zgjedhur edhe si gjyqtar në gjykatën speciale. E këtë si shqetësim e ngriti avokati Azem Syles Besnik Berisha, që propozoi që kjo seancë të mos zhvillohej. Megjithatë, prokurori Rasti tha se kjo nuk përbën element për të mos filluar ky proces. Unë dëgjova shqetësimet, por asnjë kundërshtim juridik. Nëse një gjyqtar gjendet në listën e pritjes së gjyqtarëve, gjyqtari nuk e përjashton dhe nuk e bën të papërshtatshëm për këtë proces. Mbrojtja ka paraqitur shqetësime edhe për afatin e mbylljes së misionit të Oleksit, veç se trajtimi i këtyre shqetësimeve u bën në seancë të mbyllur. Avokati Besnik Berisha më pas tha se misioni i Oleksit pritet të përfundojë në qershor dhe se dyshon se brenda kësaj kohe do të mund të ketë gjykim ferr. Kam frikë se nuk mjafton 5 muajsh. Prandaj frika ekziston se nëse misioni i Oleksit nuk zgjatet, e çgjasat e mëdha janë që të mos zgjatet, të rifillojë procesin nga e para. Për të evituar një situatë të tillë, ne po parashtrojmë vërejtjet tona, cilat do i paraqesim më shkrim në ditën e vjetër. Për këto shqetësime mbrojtja do t'i drejtohet në formë të shkruar gjykatës themelore në Prishtinë. Po ashtu do të paraqitet edhe çështja e gjyqtarit Vladimir Mikula. U parashtrua çështja se a mundet gjyqtari Vladimir Mikula me qenë njëkohësisht antar i dhomës së specializuar dhe gjyqtar apo antar i këtij trupi gjykues për të gjykuar në këtë çështje penale. Ndërkohë avokati Besnik Berisha fajsoi Euleksin për zvarritjet e këtij rasti. Azem Syla dhe 38 persona të tjerë në këtë rast akuzohen për krim të organizuar, shpërlarje parash, falsifikim të dokumentit zyrtar, keq përdorim detyre si dhe dhënje marrje rushfeti. So the public should go out.